Përfytyrimet tona për Zotin kanë ndryshuar përgjatë mijëra viteve apo jo miq. Historia e Unive është plot me surpriza dhe zbulime të jashtëzakonshme. Nga shamantët e lashtë që vizitonin figura hynore në formë kafshësh te hynit femërore dhe luftëtarët e epokës së brendshme, deri te Zoti unik i hebrejve, të krishterëve dhe myslimanëve. Përfytyrimi ynë për Zotin ka kaluar nëpër shumë faza të ndryshme. A jeni gati të zbuloni se si këto ndryshime kanë ndikuar në besimet tona sot? Bashkohuni me ne për të eksploruar këtë udhëtim mahnitës në historinë e Perëndisë. Rindërtimi i mënyrës se si njerëzit e kanë imagjinuar Zotin me kalimin e kohës mund të sjellë me vete shumë surpriza. Kjo sepse Perënditu janë shfaqur njerëzve në një larmi të pafund me formash, madje edhe Zoti ynë, ai i hebrejve, të krishterëve dhe myslimanëve, duket se ka pasur identitete të ndryshme në kohët e lashta. Zoti i kafshëve, paraqitja më e hershme e një hynie në formë njeriu, por me brirë deri dhe lëkur ujku, është zbuluar në shpellën e tre vëllezërve në Francë dhe daton rreth 25.000 vjet më parë. Kjo figurë përfaqëson një shaman të hynizuar, një lloj prifti primitiv që ishte në kontakt me shpirtrat. Në kohët parahistorike, shamantët pretendonin se depërtonin në botën e shpirtrave gjatë gjendeve ekstaz, hynit zomoforife, dhe forma kafshësh konsideroheshin si zotat të specieve të gjuajtura, si Zoti i mamuthve apo Zoti i kalit të egër. Zoti i Biblës, me Javen, Perëndin hebraike të Biblës, ndodhi një ndryshim i rëndësishëm, edhe pse hebrejt humbën dhe u internuan. Jave konsiderohej krijuesi, i vetmi Zoti vërtet i të gjithëve, dhe jo vetëm mbrojtës i popullit të tij. Analiza historike kritike e shkrimeve të shenjta sugjeron se monetezimi hebraik mund të ketë origjinë nga hynia egjiptiane Aten, disku diellor. Kur në Egjipt u rivendos politezimi, monetizimi i Aten u përhap tek hebrejt e mërguar, duke ndikuar në zhvillimin e besimit të tyre. Nuk do të kesh perëndit të tjera. Hipoteza është se hebrejt kanë kaluar nëpër një fazë monolatrie, ku nderohej një zot i shquar, por pranoi ekzistenca e perëndive të tjera. Emri biblik Elohim, që është në shumës, mund të jetë një gjurmë gjuhësore e kësaj faze politestite të fesë hebraike. Tek 10 urdhëresat thuhet: "Nuk do të keni perëndit të tjera para meje." Dhe izraelitët kënduan pas kalimit të detit të kuq: "Kush është si ti midis perëndive, o Zot?" Hynia e qytetit të Ugarit El, i përmendur në Bibël si Elohim, kishte një grua, Ashreha, dhe një fëmijë. Fëmijët e Zotit thirren që të përulen përpara Zotit në Psalmin 29, megjithatë kulti i Ashreh u çrënjos, siç lezohet tek ligji i përtërirëve, do të shembin altaret e tyre, do t'i fshini emrat e tyre në këto vende. Kujtimi i Ashrehav është rikthyer me zbulimin arkeologjik të pllakave me mbishkrimin Jave dhe shoqja e tij, Ashreha.